Me temperaturat e larta që po mbizotrojnë në vendin tonë këto kohë, rëndësi të veçantë duhet i kushtojmë ushqimeve që i konsumojmë, pasi ato kanë ndikim të drejtë për drejtë në organizëm. Disa qytetarë që intervistuam thanë se gjatë stinës së verës i kushtojnë kujdes të shtuar ushqimeve që i konsumojnë. Unë për veti gjitha. Mishin atash i hajmë, po jo gjithkund. Në pika ku i njojmë edhe i dim se kush është si lokal. E pëmë e këto gjitha përgjithsi. Nuk i ndaj. Lëngje, sidomos tash verës, pak pëmët ma tepër. Më sfort i salata hamë, në 12 edhe pim ka një godë venë. E ta kim si qef, ligjeresh, po, po një atë vogël. Në ryshë, konsumoj vetëm hot leta, tash se më tutut, motit gjithë, për gjithë kanë, jo qëllë për ne. Edhe pja mojmë, që shëllit moti, pja mojmë edhe na menimet tona. Në fruta konsumoj ma shumë, ushqimet me të leta, ujë e kësëstanësh, perimet, speca, domate. Për zotën, ma te për përkonsumoj që si përme perime, mishin njëherë, dyherë, e në javë të nështa, baston spesat përshitën, gjizme speca, që zisane, duhet më rujtë që unë 75 vjeti vuna, shumë gjithësi. Edhe ekspertët e shëndetit në vazhdimësi bëjnë apel për kujdes të shtuar ndaj ushqimeve.